Përshëndetje dhe mirëmëngjesi zonja dhe zotërinj, vijoj me leximin e Shtypit të ditës në këtë ditë të hënë të datës 15 tetor dhe filloj me gazetën Panorama. Ndryshon ligji ndërtimet pa leje që nuk legalizohen. Afati i ri për tapit, qeveria ndryshon ligjin e legalizimeve, zbardhe drafti me rregullat e reja. Afati 60 ditor për të marrë tapin, faturë shtesë për ata që duan shpejt në faqen 5. Vijoj më tej me intervistën që Malame flet për vrasje të ish kryeministrit Mehmet Sheu, kush merrej me procesin ndaj shkrimtarit. Rrëfimi i shkreu të hetuesisë si e urdhëroi Enver Hoxha arrestimin e Ismail Kadares në 81-shin. Vijoj me zbardhet vendimi i gjykatës së apelit për lavdërim tufën, vrasësi i Mirit të Gjikes i bleu borxhin italianit, xhob 90.000 euro biznesmenit në faqen 6 dhe 7. Gjyqi Balla i kërkon 1 milion lek Salianit, nuk kam kthim brapa. Partia Demokratike zbardh përgjimet për Babalen në faqe 2 dhe 3. Regjistrimet shkolla e policisë 2700 aplikant për 150 fitues në faqen 8. Vijoj me intervistën nga Rubens Shima, Galeria flet Rubens Shima gaf tenderimi i linjës bashkë me Godinën në faqet 16 dhe 17. Opinion nga Agron Gjek Markaj, shumë na e ke zgjatur, shumë e kemi tepruar zoti Rama. Jo e mirë duket kjo vjesht me diell për të gjithë ata që kanë ndërmend të jenë kritik me qeverinë. Le të ngrohen e të marrin rrezet e fundit të stinës, më gjërësisht në faqen 15. Vijoj me Leonard Demi opinion pse jemi të varfër. Tërësia e institucioneve shtetërore apo administrata publike menaxhojnë dhe zbatojnë politika qeveritare, si dhe përgatitin nënpunës civil për të punuar në sektorin publik. Më gjërësisht në faqen 14 dhe vjen rrëfimi, masakra në Matë, gruaja e autorit pse nuk e braktis bashkëshortin në faqen 9. Këto ishin artikujt e gazetës Panorama, vijoj më tej me gazetën shqiptare. Pensionet, llogaritja me koeficientet e reja, shembuj konkret për përdhëgaritjen, çfarë ndodh kur dokumentacioni që dorëzoni është i pasakt dhe masat që duhen të merren për rivlerësim. Formula për masën që do të përfitoni në pleqëri në bazë të kontributeve. Vijoj më tej ku përdoret xhombi i gomarit dhe kungulli egër. Nga Voltiza Duro, zmadhimi i mëlçis nuk dallohet që në fillimin e saj, pasi nuk ka simptoma për një kohë të gjatë. Suplement, më gjërësisht vazhdoj me Mehmeti e Fiqiretja kryqëzuan poetin, Fatos Arapi spajtohet me realitetin ton. Ekskluzive raporti sekreti pleumit të 15 të Vijoj më tej me një nga shkrimtarët që i nxorrin më shumë probleme regjimit komunist të para viteve 90 dhe që i shpëtoi paq hekurave të burgut, ka qenë Fatos Arapaj, i cili u ndesh që në hapat e parë të krijimtarisë së tij letrare në faqen 10 dhe 11. Gjykata apelit Burg lavdërim tufës për xhopvënie ndaj një pronari fasonerie në faqen 5. Paditet dhe Boçi bleu $23.000 këmisha, Rama i kthehet Berishës, çdo bëj me lekët e gjyqit në faqen 2 dhe 3. Shqetësimi ngritja KLP me rrezik, shefja ONM-s thirrje prokurorëve, aplikoni rol kyç në faqen 4. Vendimi i qeverisë zbardhen kuotat për shpenzimet ushqimore për rreth 900 persona mes tyre dhe fëmijë në faqen 6. Afatet e dokumentet, aplikimi, bursa në Itali për studentët, jadegët e stadet ku mund të kandidoni në faqen 9. Vijoj me opinionet nga Zerita Hajroja Jaga, Maqedoni të rinjt pa shpresë për punësim. Të rinjt në Maqedoni vazhdojnë të shohin të ardhmen e tyre në ndonjë nga vendet e Bashkimit Evropian, më gjërësisht në faqen 20. Vijoj më tej me Valbona Nathanaili, një komb në rrezik. Çmimi Nobel në ekonomi për vitin 2018 u nda ndërmjet studiuesve, më gjërësisht në faqen 21. Këto ishin artikujt e gazetës shqiptare, vijoj më tej me gazetën Shekulli.
Thirrje nga shefja ONM-s, aplikoni për KLP është organ kyç. Përfundon afati 15 ditor për aplikime për këshillin e lartë të prokurorisë. Asnjë prokuror nuk aplikoi. Genoveva Ruiz Calavera bën thirrje për fazën e re. Këshilli i lartë i prokurorisë luan një rol të rëndësishëm në drejtësinë shqiptare, shkruan Genoveva Ruiz Calavera, shefja e operacionit ndërkombëtar të monitorimit të procesit të vettingut në Shqipëri, më gjërësisht në faqet 4 dhe 5. Depolitizimi i kushti i parë i barazis dhe çlirimi të zgjedhjeve nga Koço Kokdhima mblydhet tryeza për zgjedhjet e lira. Kreu i zgjidhjes prezanton draftin që do t'i dërgohet BE-s dhe SBA-ve në faqet 6 dhe 7. Vijoj më tej me dash, antiterrorizmi Nathan Sales vjen në Tiranë. Ishte për ndjekurit kësti i dytë për 350 trashëgimtar nga Neritan Gjergjo. Hapet procesi për dëmshpërblimin e ish të dënuarve politik brenda 3 muajve përfituesit të dorëzojnë dokumentet. Në vijim të procesit të dëmshpërblimit për ish të dënuarit politik, Ministria e Financave ka publikuar emrat e trashëgimtarëve për këstin e dytë. Bëhet fjalë për 350 emra të rinj në kategorinë e trashëgimtarëve, më gjërësisht në faqet 10. Vijoj me intervista, Weber dhe Stubb, dy rivalët për postin e presidentit të Këshillit të Evropës. Projekt ligji shkrirja e 3 agjencive, si do të hipotekohen ndërtesat dhe tokat, zbardhet dokumenti për bashkimin e institucioneve të pronave. Agjencia përkohshme për procesin shëmbuj si jepet titulli i pronësisë në faqet 12 dhe 13. Nga Helidon Gjigja, 2 piramidat e përmbysura, bota dhe vlera e njeriut në faqet 16 dhe 17. Vijoj më tej me koment nga Zef Preqi mbi debatin e ditës për paketën anti-shpifje. Duke marrë shkas nga debati i ndezur i kësaj jave me natyrë politike, publike si dhe nga përfshirja organit të akuzës dhe gjykatës në hetimin e një gazetari, më gjërësisht në faqen 9. Vijoj më tej me gazetën në Mapo. Politika në rrebeshin e padive për shpifje, 10 akuza dhe padi në prokurori dhe gjykat nga politikanët e pozitës dhe opozitës, pse erdhi situata e padi manis dhe përballjet e forta me drejtësinë të Ramës, Berishës dhe Bashës. Ligji antishpifje i propozuar nga kryeministri dhe reagimet që ndollemi në një situatë ekstraligjore, më gjërësisht në faqen 3. Përgjimet e prokurorisë, opozita këmbëngull Alizoti Sajes e Ramës. Demokratët pyesin prokurorin kush është taulanti nga Librazhdi që i ka thënë Fredi Alizotit hap gojën sado. Çfarë shërbimi ka ofruar Fredi Alizotit dhe sa është paguar për këtë? Cili është shefi i malli i drejtorit të policisë së qarkut të Fierit që kërkon të takoj Fredi Alizoti më gjërësisht në faqen 4. Vijoj më tej me out of box, çfarë do ndodhte sikur Edi Rama të na i tregonte të gjitha të vërtetat nga Anton Palushi. Raporti i njerëzve me të vërtetën, shpifjet dhe tridhimet nuk ka ndryshuar, ndonjëherë që të ankohemi së fundmi, më gjërësisht në faqen 2. Dhe forumi rinor i Ballkanit Perëndimor, si mund të mbahet në atë dhe rinia. Voice Up, forumi i rinisë së Ballkanit Perëndimor që u mbajt në Tiranë, përcolli një mesazh shpresdhënësh me gjithë fenomenin masiv të emigrimit në faqen 5. Vijoj më tej me krimin në Tiranë, Gjafaj në kohën e Bashës, vrasit ishin 2 herë më shumë. Ministri Fatmir Gjafaj ka publikuar në Twitter shifrat e krimit në Tiranë, duke i krahasuar ato me kohën kur ministri i Brendshëm ishte Lulzim Basha, më gjërësisht në faqen 4. Vijoj me koncertin Misa Kriolla për herë të parë në Shqipëri. Në drejtimin e dirigjentit të njohur Argentinas Facundo Agudin, një personalitet në dirigjim. Misa Kriolla vjen në Shqipëri si premier, më gjërësisht në faqen 13. Vijoj me editorialin e ditës në faqen 7 nga Ervis Iljazaj, politika shqiptare e çorientuar mungon ambasadori i ri amerikan.
Nuk është e vështirë të kuptosh që politika shqiptare në këto momente është totalisht e çorientuar dhe pas një logjik normale të zhvillimeve që priten prej saj. Me opozitën që ka braktisur parlamentin me skandale, video përgjimesh apo me çështje të tjera të rëndësishme që presin të marrin zgjidhje, dhe ja që janë lënë në harres, është e vështirë madje pothuajse e pamundur të kuptosh se si do dalim nga kjo situatë kaosi të përgjithshëm politik. Një nga arsyet përse politika shqiptare ndodhet në këtë gjendje është edhe si pasojë e mungesës tashmë prej muajsh të ambasadorit të ri amerikan në Shqipëri. Fatmirësisht apo fatkeqësisht, ndërkombëtarët, sidomos politika amerikane, vazhdon ende të luajë një rol të rëndësishëm në politikën shqiptare, mëgjërësisht në faqen 7. Këto ishin artikujt e gazetës Mapo, vijojnë më tej me gazetën Tema. Si artikull kryesor kemi Babale e Gjisjela, heronjtë e humbur të Lulzim Bashës, Partia Demokratike, histori të keqsajuara. Vajza nga Fushkruja, po turp s'ju ven, me bëni vetting, mëgjërësisht në faqen 4 dhe 5. Vijojmë zbulohet reportazhi Fahri Balliut, Xhaxhi Enveri na don më shumë në faqen 10 dhe ku plehrat i ke tek dera dhe përton t'i heqësh edukata e pastërtisë në faqen 6 dhe 7. Replikat komentuesi sekuestro pasuritë e politikanëve ke 5 vjet që e kryeministër Rama si jemi në kohën e Enver Hoxhës. Kryeministri Edi Rama ka replikuar me ndjekësit e tij në rrjetet sociale pasi postoi një video në rrjetin social Facebook në të cilën shfaqej teksa vizitonte një familje të varfër, mëgjërësisht në faqen 6. Rama reagon ndaj Berishës, shpifja e qenefit digjital në gjyq. Hugo Bosi im quhet Arjan, lekët e gjyqit do i bëjmë përpara se kopshti. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pasi akuzave të Sali Berishës bërin në drejtim të tij, ku tha se Rama harxhoi $23.000 për këmisha në New York, mëgjërësisht në faqen 3. Dhe dosier erdhi 20 vjeç i ku plak historia e Remzi Selimit në burgjet e komunizmit. Rekordi i zi diktaturës bëri 33 vite e 2 muaj burg. Lindur në Shkup në vitin 1933, Remzi Selimi është një prej rekordeve të zeza të regjimit komunist në trajtimin mizor që i bëri shqiptarëve që banonin në trojet shqiptare në Jugosllavi, mëgjërësisht në faqen 10 dhe 11. Vijojmë mëgjërësisht me opinion nga Miro Baze për heronjtë dhe tradhtarët e kauzave të rreme të Partisë Demokratike. Ajo që po bashkon historinë e kauzave të rreme të Partisë Demokratike është pikërisht qëndrimi me dy standarde që ajo po mban dhe po frymëzon ndaj personazheve me të cilët ka dashur të ndërtojë këto kauza. Në betejën e saj kundër Sajmir Tahirit një vit më parë, prokurori i çështjes ishte një hero antimafia, mëgjërësisht në faqen 8. Artan Fuga, Ismail Qemali, Bedris Pahiu dhe Zoti Babale, Albert Veliu. Çfarë lidhje kanë këta personazhe me njëri tjetrin? Sigurisht asnjë. Ismail Qemali themeloi shtetin shqiptar, i përulemi i babait ton politik. Bedris Pahiu pas një lufte me okupatorin dhe tradhtarët e Kuislingët u bë xhelati me emër të diktaturës dhe pastaj u dënuar rënd nga ajo duke bërë pendesën publike në vitet 90, mëgjërësisht në faqet 8 dhe 9. Vijoj me opinionet nga Kristo Mertiri, tranzicioni me Sëpata, Ramiu nga Luzati dhe Nata. Sa herë kaloj përmes Lukovës në Bregdet, sikur më zë të qarët. Miku ynë nuk më besohet të ndaloj makinën si dikur, apo të vendos plot kërshëri e knaqësi për lëmbën e një dore mbi ballë dhe të sodis ato, brezaret e mrekullueshme me udhëja agrume, mëgjërësisht në faqen 9. Këto ishin artikujt e gazetës Tema, vijojmë te me gazetën Dita. Ekskluzive flet Spartak Braho, shkresat shokuese të 97-s.
Reagimi i deputetit Spartak Braho mbi kërkesën për arrestimin e tij pas intervistës në Dita. Raporti i Komisionit Hetimor Parlamentar dhe faktet e arkivuara për të cilat askush nuk është përgjigjur para gjyqit. Një përgjigje pse kërkojnë arrestimin e Brahos, faksimile dhe dëshmimi ngjarje të rënda, ndikimi i të cilave vijon ende sot mëgjërësisht në faqet 2 dhe 3. Ndikimi i Titos në vrasjen e Bahri Omarit dhe Anton Harapit, ekskluzive Hafik Bajrami, si Jugoslavët i Kurdisën e Enverit të Neçegjiu në Koçidzodze për t'u vllazuruar me farkëtarën. Josif Broz Tito, 5 studentë shqiptar në Beograd dhe përgatitja e atentatit ndaj Hoxhës. Kë shëtëson ligji kundër shpifjes dhe shpifarakët që duhen dënuar nga Erben Duka në faqen 6 dhe për herojnë dhe tradhtarët e kauzave të rreme të Partisë Demokratike nga Merobaze në faqen 7. Në brëndësi, Avdullah Kënaçi mes Shqipërisë dhe Kanadas nga Sejdo Harka. Shqipërisi i këndruri kush përfiton nga të shkolluarit fenomen social dhe pjesa e 4 për Voltairin, Paul Eluarin dhe Ernest Jungerin, ditari i një 20 vjeçari nga Mejkom Zeça. Këto ishin artikujt e gazetës Dita dhe vijojmë më tej me gazetën Standard. Super skandali Rama 2, raporti i KLSH, qeveria mashtroi 120 milion euro borxhe janë fshirë. Borxhi publik shkoi në 72%, mëgjërësisht në faqen 9. Raporti i fshirja nga regjistrat e borxhit e detyrimeve të akcizës për 49 biznese me vlerë 1.2 miliard euro shkelje ligjore. Vijojmë më tej me intervistën e Endrit Brahimllari. Rama i marr peng nga krimi, nisma për shpifjen për të mbuluar skandalet e qeverisë në faqen 4. Dosja Tahiri mbyllen hetimet, sot vendoset fati i çështjes së ish-ministrit të brendshëm pas një viti, mëgjërësisht në faqen 7. Opinion, letër e hapur zonja Marku, nuk bëhej dot Sabiha, po mos u bëj te Neçegjie nga Nebil Çika në faqen 13. Vizita në Tropoj, cura i jepërm, presidenti mrekullia Alpeve s'ka vend më të bukur se Shqipëria në faqen 8. Shefi i madh Partia Demokratike zbar tabulatet, Alizoti kryepolicit Fier do ta zgjidhësh ti apo ta zgjidhi shefi i lartë politik në faqen 2. Balla pa ditë Saljanin, daljet jashtë vendit, Vasili Çhall e çmendi al kontrollin që ngatëron ballën me Saljanin në faqen 3 dhe korrupsioni në administratë, falsifikim dokumentesh e rrushfet, arrestohet polici në Shkoder dhe ish juristi në Fier në faqen 6. Sociale mes plehrave, Durrësi dhe Bulqiza të rrethuar nga metjet. Tirana Elbasani me ndotje alarmante të ajrit në faqen 10. Këto ishin artikujt e gazetës Standard, vijojmë më tej me Telegraf. Frutat e perimet me pesticide shkaktar të tumoreve. Agjencia greke për kontrollin cilësor të kimikateve në fruta perime zbulon dhe asgjëson sasira me perime nga Shqipëria, që kanë mbetje të pesticideve shumë herë më të larta nga norma e lejuar. Aku nuk bën analiza, sepse fondet në vend të blerjes së pajisjeve laboratorike i përdor për makina luksi deri në 100.000 euro. Denoncimi mëgjërësisht në faqen 6. Ja pasurit marramëndëse të gjyqtares Enkela Bajo Vlora, pronare me sipërfaqe 20.000 metra katror në ullishtet e Vlorës marrë me ligjin 7.501. Pronare një truall i 1.170 metra katror në Vlorë, pronare me një truall me sipërfaqe 724 metra katror në Tiranën e Re, marrë si kompensim makina dhe gari bankare 2 apartamente në Tiranë, mëgjërësisht në faqen 7. Vijojmë më tej me Partia Demokratike dhe Partia Socialiste përplasen për udhëtimet charter. Deputetët demokrat Saljani dhe Boçi akizojnë deputetin Balla se ka udhëtuar 25 herë me charter së bashku me të dënuarin për drogë. Kundër përgjigjet Balla, do të padis në gjykat për shpifja deputetët opozitës, mëgjërësisht në faqe 2 dhe 3.
Raporti Rej Izmaliles ja 14 incidentet në OKB. Arkiva, misioni Mehmet Shaut në 1960 në OKB ishte të mbronte kinën, ja cili shqiptari thye në xhamin e makinës ku ishte kryeministri ynë dhe pse nuk e arrestoi policia, më gjërësisht në faqet të 14 dhe 15. Dietologa Anila Kalleshi, dieta e re e përshtatshme për fillimin e vjeshtës, ushqime që rekomandohen në faqen 19 dhe Avni Hafuzi, 40 vite punë dhe sakrificë është një shembull për bashkëkombasit në faqet 12. Presidenti Meta vizit në Bajram Curri, tropoja përbën një epos plot histori dhe personalitete për lirinë në faqet 4. Koqo Kogdima, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike mbajnë peng zgjedhjet, kërkojmë ligj proporcional me korrektim proporcional kombëtar në faqen 5. Skandali kryebashkiakut Leli, KLSH hetin tenderit 634 milion për stolat inteligjent në lungomare që kushtuan 20 milion secila në faqet 2. Opinione, komente, vjojme Stanislav Zuber, pioneri industrializmit të Shqipërisë nga Bujar Leskaj, kryetari i KLSH-s. Fatos Arapi, poeti dhe njeriu që i deshti të gjithë nga Bardosh Gaçe në faqet 11. Mozaike aktualitet, Gëzim Tushi kundër vulgaritetit dhe njeriu të rëndomt. Profesor Benard Zotej, kolonelit nuk ka kushti shkruaj në faqet 18 dhe 22. Shqipëria para në Europë me shumë zënës e pak mësues pra pas kenat e shitjes së Telekom, ja kush janë pretendentët. Financat zyrtarizojnë paketën fiskale, dividendi 8% rritet 150.000 lekë kufiri për taksimin e pagës me 23% në faqet 8. Vjojmë tej me gazetën Panorama Sport. Shqipëria pikat në shtrin edhe Izraeli. Kuqezin dështojnë në ligën e kombeve, shpërdorojnë shumë dhe pësojnë gola qesharak. Izrael-Shqipëri 2-0, qast nga ndeshja djeshme, Panucci flinin gjumë të goli i parë, por bëm ndeshje të male. Basha duhej të shënonim, pësuam gol të çuditshëm. Balajn e tërbon Arusha izraelite mund të luanim edhe me 5 sulmues në fund, dhe Kosova barazon me ishujt Faroe për mbetet e para, mëgjërësisht në faqet 2 dhe 7. Vjojmë tej me dridhet Partizani, Hoxha rrezikon sezonin, ndërprerja e kampionatit për shkak të angazhimeve të ekipeve kombëtare u duk se do t'i bënte punë Partizanit. Pasi lojtarët do të kishin mundësi të rikuperonin energjitë e harxhuara në javën e fundit, sapo nisi punën për luftetaren trajneri Skënder Gega, mëgjërësisht në faqen 9. Analiza Shqipëria është me mece, nuk dim si të sulmojmë, nga Neptun Bajko, mëgjërësisht në faqen 5. Liga e kombeve, gol në frymën e fundit, Italia rilind në Poloni. Super sfida, sot Spanjë, Angli, Ramos sfidon e mundim Kenin në faqen 17 dhe kombëtarja Lev nën akuz, Gjermania mendon ta shkarkoj. U17 dhe U19 sherr në Berat, tifozët futën në fush. Dosier Partizani Europiani Leipzigut 1958 nga Besnik Dizdari në faqet 14 dhe 15. Këto ishin artikujt e gazetave për ditën e sotme. Falenderojmë për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.